Mirëmbrëma, personajet e esencës shpesh herë janë njerëz të jashtëzakonshëm në një vend që është po bëhet më i zakonshëm çdo ditë më shumë. Kemi zgjedhur që t'i ndajmë këto biseda me njëri tjetrin përmes kujtimeve dhe nostalgjisë. Personazhi i sotëm është një njerëz që e ndan jetën e saj mes Italisë edhe Londrës, ë? Mes ku jetoni në Itali? Pescara. Ku keni jetuar në Pescara? Pescara. Mes Pescarës dhe Londrës. Vera Picari, mirëmbrëma dhe faleminderit që erdhët në studion e Esencës për të folur për jetën tuaj dhe për një gjë shumë të rëndësishme që ka ndodhur dikur në rinin tuaj. Unë e quaj gjë tepër të rëndësishme, apo jo? Mirëmbrëma. Faleminderit. Dhe faleminderit për ftesën. Patjetër, çdo pyetje që do më thuash, prandaj jam këtu. Unë i kam parë disa nga videot tuaja në YouTube edhe mendoj që keni një ndryshim shumë të menjëhershëm dhe të shpejtë dhe shumë cilësor nga fillimi juaj deri më sot edhe komplimente shumë. Faleminderit. Çfarë bëni me çfarë merreni sepse ne në fund fare do ta themi edhe arsyen tjetër pse ju kam ftuar në studio. Me çfarë merreni sot? Atëherë unë sot merrem punoj në kuzhinë. Edhe kam punuar gjithë jetën time në kuzhinë, po kur kam qenë në Itali kam punuar dhe kam bërë gjithçka. Edhe punët më të rënda. Po sot në Londër ku jetoj me fëmijët e mi, punoj vetëm në kuzhinë. Bëj kuzhinjere, bëj gjithçka. Gjithçka që mund të jetë një gjë në kuzhinë. Ndërkohë vini dhe bëni dhe klipet dhe këngët tuaja në Shqipëri her pas here, apo jo? Patjetër. Pra keni edhe aktivitetin tuaj në Shqipëri. Keni dhe fansat tuaj, njerëzit tuaj. Si u lidhët me këngën, me muzikën, pse me muzikën dhe me këngën? Atëherë, muzika, unë që kur kam lindur, prindrit e mi i pëlqente shumë muzika, edhe jam rrit me muzikë. Në 5 mëngjesit, ke stacionit trenit në Marqinet, unë niste radio, edhe ishte ajo ëndra ime që unë një ditë bëhesha këngëtare. Po ta them sinqerisht, nga jeta, nga eksperienca, e mendoja shumë të largët këtë gjë. Kur me sakrifica edhe me dëshirë më të madhe, arriti dhe kjo, dhe faleminderit shumë fëmijëve të mi, vetes time dhe publikut që unë jam sot këtu. Edhe si ai që shef ti për shembull pak nga pak shkallët, gjithmonë falenderoj publikun që fal tyre më shtyn që unë të vi këtu në Tiranë edhe të bëj projektet e mia. Të bëj bashkëpunime me muzikantët, të lidhim këngë të reja, plus që unë bëj tabanin e Shqipërisë mesme, sepse unë me atë jam rrit. Me atë jam rrit në shtëpi, me atë jam rrit jashtë, tabani, Shqipërisë mesme. Është e vështirë jeta e një zonje emigrante, edhe sidomos kur ka fëmijët dhe familjen e saj. Çfarë punësh keni bërë kryesisht në emigrim? Apo jeni marrë me muzikën, me kuzhinën, apo farë tuto në një farë mënyrë? Në 2014 kam shkuar në Itali, pa ditur asë një fjalë italisht, dinte vetëm vllai im i vogël italisht, edhe jemi bashkuar gjithë bashkë me një shtëpi, vlezër, unë, ish burim dhe kushëri. Aty kam fillu punë për herë parë në kuzhinë. Unë kuzhinën e dija, kuzhinën që bonte nëna ime në shtëpi, ose kur kishte dasma, kur ndihmonim kuzhinierët që bonim atë. Ajo ishte kuzhina që unë dija, për shembull, kur kam ikë në Itali. Në Itali kam punuar gjithçka kam bërë. Kam bërë babysitter, kam bërë taksiste, kam punu në kuzhinë, kam bërë pasticere, shitse, që të themun të gjitha punët që mund të them që i kam bërë në Itali. Si Adilje, si taksigjesh? Si taksigjesh, për shembull, nuk është se kam bërë taksigjesh që unë kisha numër taksi. Që kishe, po. Jo. Po njerëzit që ngilin, ose njerëzit kushërit, njerëzit tonë, që unë do t'i ndihmoja, është vera edhe marrin vera. Jo, po. Po. Po jo që unë kam bërë taksiste, taksiste, duhet ta theksoj. Taksiste familjare. Taksiste familjare për të gjithë njerëzit e mi dhe për të njoftë që ne kishim atje. E vështirë jeta në emigracion sot? Sot si gjithandej është bë vështirë për gjithçka. Po them që me punë ja dilet ball. Më trego pa klipi i fundit që keni realizuar ose të para fundit ose ai që është i para fundit. Atëherë të falenderoj.
për këtë pyetje sepse videoklipin e fundit e kam mbyllë mbrëm. Edhe jam shumë e gëzuar, shumë kontente për gjithë ato si përfundoi dhe si u mbyll, për gjithë ato njerëzit që morën pjesë në videoklipin tim, i falenderoj nga zemra. Falenderoj nga zemra Gzim Lerin për bashkëpunimin që bëjmë bashkë, edhe publikun që më mbështesin që unë të bëj këngë edhe të bëj videoklipe sa më shumë. Ça ishte kënga e fundit? A me thonë drejten e kisha fiksim këngë Synet Liqesh. Synet Liqesh, këngë gjithmonë për fëmijë çun i vogël i bukur shumë. Edhe jam Tiranëse më lale. Jam Tiranë, Tiranëse vjetër, venali den baba den, rob si u s'ke ku gjen tjetër, për dashnije për harem. Oh, jam Tiranë, Tiranëse vjetër, venali den baba den, rob si u s'ke ku gjen tjetër, për dashnije për harem. Oh, për dashnije për harem. Pak pozitivitet për të gjithë njerëzit. Po nuk ke ku gjen më Tiranë. Oksigjen për shpirtin. Nuk ke ku me nuk gjen më Tiranë sa rrotull. Jo, ka Tiranca rroto sa dush, ka Tiranca dhe ka Tiranca shumë të mirë, ka Tiranca që unë më ndjekin shumë, edhe komentet pa fund, edhe unë i falenderoj nga zemra, që gjejnë kohën të shkruajnë komente për mua, të bëjnë komentet më të mira, edhe kjo është ajo një plus për mua. Unë jap oksigjen për shpirtin, unë e kam quajtur oksigjen për shpirtin, kur unë kam pas vështirësitë e jetës time, familjare, ose personale, mua kjo më ka ndihmuar jashtë mase. Muzika, kënga. Muzika më ka ndihmuar, nuk kam menduar të pi cigare, të pi raki, të bëj këtë, të bëj, po gjithmonë muzika më ka ndihmuar në jetë. Ju keni pasur disa profesione në jetë. Si e filluat muzikën? Si u morët me muzikë? Kam shumë gocatezësh, kam kur shumë këshëri. Edhe gjithmonë më kam zvlerësuar për atë që bojë. Në përdasmë unë këndoja. Muzikë pa muzikë, si Tiranci që filloshin një javë përpara. Edhe ne këndoshim gjithandej. Edhe kështu që këshërira ime, okay, më thoshte gjithmonë, po pse nuk bën, pse? Edhe me një video time e kam bërë propim Tiranë për qef me mbesën time në makinë, edhe ja qonë Mustafa Mehës. Mustafa Mehës është këngëtari i madh i muzikës popullore, e falenderoj nga zemra, edhe e dëgjon këtë edhe thot, wow, ku është, bisedoj më njëherë, më sjell një tekst nga Gzim Neri, edhe më njëherë vinë Tiranë, futëm studio, bëj këngën, si çudi sepse nuk isha për herë e parë që kisha futë në studio, me kufje, kisha kënduar për herë, edhe me mikrofon kisha kënduar, se kam bërë spektakole këtu në përrethin Marika, ku shkonim me punën. Kupto po, me kufje në studi ishte herë e parë që u fuqa. Mbarum kongën edhe tha, gëzofsh, dy janë gjërat, tha. Muzika, tha, o studiot, o lind. Edhe e Gzim Lerin, tyrë bab, tha, ta ka dhënë Zoti zërin, tha, hec për para, tha, t'i mof Zoti. Edhe unë, me Zotin për para, unë mrapa, faleminderit shumë, kam arrit këtu ku jam. Sa vite për para me për afërsi? Afërsisi. 5 vjetë për para. Koha e duhur, pjekja e duhur për të marrë me... Koha e duhur, pjekja e duhur... Së shkur vënë? Më ka lëzuar gjithmonë në mendime, pa thonë asë një fjalë më shumë, i kam borë këngët, lindë rrit në Tiranë, kalamajt janë mbreti, me kismet, pa kismet, jeta ime jam ullë me në atë që ma ka shkrujt këngën, kodra se të një nuk më vjen dimi. Edhe pjesët një nga një më kanë ardhë këngët me radhë, si mas jetës time. Pastaj kam fillu të bëj tabanet e Shqipërisë mesme, i fus nga një këngë tjetër në mes për qef, kur i thonë gjithmonë Tiranëse, po tabanin e bëj më shumë sepse jam rritë edhe dua që mos t'i harrojmë zakonet tona, traditët tona, që shkojnë për para ku janë. Edhe unë me videoklipin e fundit jam munduar vërtet të bëj diçka reale me punë Synet Liqesh edhe do Zoti inshalla të realizohet, do dali se është realizuar është përfundu më rëmë, si ka qenë. E tufa, tufa, zërë deli, tufa,
fatu fa zir dili, o quni o no synetli, o quni o no synetli, o baba veqe bon gati, baba veqe bon gati, o me dyshe kë jorgon të ri, o me dyshe kë jorgon të ri, o si qka dala detiri, si qka dala detiri, o me aheng me shoqëni, o me aheng me shoqëni. Kjo është këngë Tabani, ëh? Kjo është këngë Tabani. Zerdeli, kujt kujtizojnë? Tufa, tufa, Zerdeli, kur vish, me fjalë, kur bërëshin fëmijët synet. Po. Ja. Edhe kjo ishtë quhet tufa, tufa, Zerdeli. Është rëndësishëm procesi synetit të disa, disa njerëz, ëh? Patjetër. Patjetër. Gjithmonë kemi pas këtë. Është si pakzimi për të krishterët dhe si synet dhe syneti është ana tjetër besoj. Kjo është them, është për muslimanët. Edhe se të krishterët u kanë pas bërë synet, edhe bëhen ende, po e paraqes si dy gjëra të rëndësishme të jetës fetare, se kjo ka qenë gjithmonë për shembull për ne. Unë sa mbaj mendon. Po, qartë. Për shembull, se unë u bëra 30 ca vjet që kam hik mërgim, po prap këto gjëra kanë ngel. Kam kuptuar që njerëzit kanë, s'kan para, syneti është i rëndësishëm. Është i rëndësishëm. Edhe është festë e madhe në është festë e madhe. Edhe thuhet, po, ti ham dasmën e madhe, sepse kjo është dasmë e vogël, edhe ti ham dasmën e madhe. E kjo është vërtet. Edhe ato veshjet e reja dhe veshjet si tamam çdo gjë, perfekte me kostumin tamam, me kapelen, me shkopin, çdo gjë. Bëhen ende sot, bëhen shumë masivisht? Bëhen. Në spital apo ka mjek popullor? Si? Tani unë sinqerisht përpara u bërshin edhe në shtëpi, spitales, po, kishte kështu gjërash, po tani edhe në spital bëhet. Unë fëmijë vetëm në spital e kam bërë. Qartë. Në Shqipëri apo jashtë shtetit? Njërit në Shqipëri, njërit në Angli. Në Angli? Mm. E ishte proces normal në Angli? E njihnin si proces? Si ishte problem? Nuk ishte? Jo, e kishte domosdoshme dhe e bërë. A, ishte domosdoshme, qartë. Do ndalemi pak te biseda jonë që është e rëndësishme? Patjetër. Ashtu siç është e rëndësishme dhe jeta juaj. Patjetër. Në fillim të demokracisë, me çfarë po merreshit, çfarë po bënit? Ishte një vajzë e re që donte të fillonte jetën e saj. Patjetër. Si gjithë gocat me ëndra. Sigurisht. Një jetë. Si gjithë. Se çfarë mund bëj si gjithë? Gocat çmuan gjithë bashkë. Në fakt sot ka njerëz që s'kan ëndra, kështu që jo drejt me thon, unë që kur kam lindë ëndrat e mia i kam pas, edhe i kam akoma, edhe se pa ëndra nuk ma mërmenja që jetohet, nuk më kanë pëlqyer ato njerëz që thonë Allah na jep ylber edhe rinë një ditë në divan, po jam përvesh shkravet edhe kam punuar. Cila ishte ëndra e një vajze të re në fillim të viteve 90? Si ju? Si unë isha këngëtare. A, dhe që të bëshe këngëtare që atërë? Isha këngëtare edhe unë shkoja kërcesha, i kam qenë balerin, ke pallati pionierve, po ëndra ime ishte këngëtare. Si u bët ju gardiane burgu? Edhe këtë do t'a shpjegoj, sepse kjo është një vajzë e re, sa vjeqe ishit atëre? A, po, e re, kam qenë 19 vjeqe. 19 vjeqe? Tani mos 19-20 vjeqe? Si. Po si filloi një vajzë të bëheshe gardiane? Dhe në një paraburgim dhe një burgim burg të rëndësishëm për kryeqytetin dhe për gjithë Shqipërinë. Atëherë, si e thanë dhe më përpara, si çdo person që ndron çfarë mund të bëj, nga mëngjesi deri në darkë, çfarë mund të ndroj, çfarë mund të gjej në më bo. Unë nuk isha, më ato kohë nuk punoje, kishe prop një punë tamam, po bësha ca kurse, edhe thoshe që do të bëhem pasi qere, do mendoja shumë gjëra për vetën time, parukere, edhe bëjshë ca kurse, no? Edhe punë të aman fikse nuk po gjenja. Edhe më thot, babi im, thot, ka erdi në shpi dhe thot, kam gjetë punë. Thash, wow, gëzova jashtë mase, se babi im kishe shumë shoqëri dhe u merte me shumë njerëz. Kam gjetë punë, mami im tha, po, tha, ke gjetë punë, jo, kam gjetë punë vërtet, edhe kam gjetë punë, tha, gardian e burgu, tha, se ti tha pranon, tha, ose se ty do të pëlqejë, tha. Unë u gëzova, drejt me thonë, qarë do që ti ishte, u gëzova. Thash, wow, qarë kënajësie, nuk e ka morë kur, si ta them, wow, no, nuk e bojë, ose, jo.
Thash shumë mirë. Më një herë thash më lidh me kë ku do të shkoj, si ç'a do të bëj. Edhe më një herë më kujtoi si tani. Më ka marr babi dhe kam dalë me babin, dhe kemi shkuar, kemi taku personin. Edhe më pyeti me ç'a merr, ç'a smerr, si qysh tek, më thon drejtën ja 1 orë më ka bë pyetje ç'a përgjigjesh do jipsha. Edhe më tha, dëshiron thot punosh në Guardian e Burgu? Thash drejt më thon më pëlqen, se është një punë e veçantë, që se kisha ndru kur. Edhe pse jo? Bëhem thash unë edhe fillova punë direkt. Sa ishte rroga e një gardiane e burgu atëherë mbamën? Tani drejt më thon nuk dua të flas gjëra që nuk e mbaj mend se sa ishte precizë. Por rrogën e kishim të mirë. E kishit të mirë. Rrogën e kishim të mirë. Dieta. Më tregu pak si ishte dita e parë kur veshët ato rrobat e gardianes, ato prangat që rrezikan që më të rënda se ty. Un kam qenë gjithmonë me pozitivitet, alegro, edhe i kam marrë gjëra gjithmonë alegro. No? Solare. Këto janë rrobat tha që do të vishën tha në orarin e punës. Mund t'i veshësh në shtëpi, mund vesh me këto, mund t'i veshësh këtu. Armadio në këto gjithë. Dollap. Dollapin, po nfaq. Edhe mu duk si që diva. Që isha një herë, këpto, po prap, thash, na, nuk i preferoja pantalonat në herë, po thash, po, pse jo? Pse, një gardiane mund vishet dhe me fundë gjatë? Apo vedhe me pantalona? Ja, dhe funde, po, unë me preferoja, gjithmonë ishë më mirë pantalonat. Pantalonat, qartë, normal, në burë. Edhe vishë pantalona, si. Me pantalona, me gjithë, tamam uniforma, ka qenë uniforma preciza. Të përqente uniforma? Më përqente. Për fatë keq, nuk kam asë një loj fotografie, s'kemi bona jërë fotografi, që të kemë një kujtim vërtet nga puna që kam borë. Ishte në një qikë materiali mirë, apo i varëfër si material? Po kush përshifte materiali matë? Kush përshifte materiali, kishë malë të tjera? Unë, kur u vesh o pashë në pasyur, thash... Sa bukur? Po sa bukur mi vera, po unë e kisha ndërë qëpisë, më kisha shku me nda jërë më bo gardian e burgu. Se banonit afer... Unë banoja afer... Cilit burg? 313, a ke stacionit të e... A, të rruga Jordan Misja? Si. Dhe kishte kapele? Pa tjetër. Kapele, e? Kështu kapele... Me kaskë. A, me kaskë. Dhe e veshe uniformën, shkove ditën e parë, si të pritën ata? Një tuf me meshkuj atje dhe, apo kishe shumë shoqe, kolege? Ishim dhe tre kolege atje, unë isha e katërta. Ishe e katërta. Më të reja, më të vjetra ato? Njëre ishte moshatare me mua, tjere ishin pak më të mdhaja. Moshatare dhe pak më të mdhaja. Ato kishin më shumë eksperiencë? Unë isha e fundi që shkova aty. Ato ishin për para mi atje. Me njëre nga ato, kam qenë dhe, ca jo ishte nga Marike, unë nga Marqineti. Po, pavërështë se pas taj unë jetoj edhe në Tiranë, po e njip një këtë gocën, edhe si dhe u habit kër unë shkova aty që ne u njip një me përpara. Si ishin ditët të parat punës? Normale? Sa të mësoje urdërat, gjërat, reptësine, situatës? Drejtë me thonë, nuk është ishte si çdo punë tjetër. Po. Po, gjithmonë serioziteti ka qenë punë 100%. E ka morë gjithmonë... Kanë qenë vitet vështira, nuk kanë qenë fort vitet leta. Jo, kanë qenë vitet vështira... Edhe për jetën jashtë burgut, po fjesë. Jashtë burgut ka qenë vitet vështira. Unë 93-shin, pas ta kam hikë që aty, kështu që ka qenë 90, 91, 92, 93. Këpto kanë qenë vështira, po prap, unë bërëjo të torashin tim, mund të shkonte dhe më gjatë. A, mund të shkonte dhe më gjatë? Mund të shkonte dhe më gjatë, po marë të torashin tim dhe ikësha në shpi. Përgjithsisht shoqëronit personalitete VIP, apo çfarë do lloj gruaje të mundshme që të ishte? Se kuptohet që e merrnit nga qelia për ta çuar në gjykatë ose diku tjetër, ose në ajrim. Bonim shoqërimet si. Shoqërime që bonim. Gjithmonë të femrave, po. Kishte personazhe VIP në burgun 313? Tani, VIP nuk mund të quajmë personazhe VIP, sepse ato ishin, po. Ishte diçka më lartë se... Se zakonisht, po. Se zakonisht, edhe nuk mund të qimë dhe VIP, po ishte një personalitet i lartë, edhe e kemi pas atë unë, por gjithë kohën që kam punuar aty, e kemi pas përëndën e Gjmi Hoxhën.
Edhe unë kur kam ikë aty e kam lënë Xhmi Hoxhën. E gjetët ju atje? Po. E shoqëronit shpesh? Patjetër. Çdo gjë që do bënte, ne do ta shoqëronim. Po ju ishit një vajzë re, ju kishin lënë juve dhe të tjerave që ta shoqëronit për arsye të ndryshme apo ishit përcaktuar ju si një vajzë re e sjellshme për të marrë me Xhmi Hoxhën? Jo, ne të katra, kujt i bitë turni, ishte turni asaj edhe bënte gjithçka. Dua të të kujtoj se qëllimi im është t'i kujtoj njerëzve jetën e tyre të shkuar. Shiheni pak materialin që është nga arkiva ime personale për t'ju sjell ndërmend ato ditë para burgimit të 313-s dhe kthehemi në studio për të biseduar me zonjën Vera Picari. E ndjekim dhe personazhin. Patjetër. One of the prisoners in Tirana today is Nejmi Hoxha, the widow of the erstwhile dictator Enver Hoxha. As president of the Democratic Front, she was to a large extent responsible for the unbelievable repression in Albania. She's serving a sentence of 11 years for the unlawful use of state funds, not for crimes against the people. In Tirana jail, Mrs. Hoxha clearly enjoys special treatment. She has her own cell, a personal guard, reading material, and a thermos of hot coffee. The contrast with the other prisoners is great. Mrs. Hoxha is quite willing to speak to us. In fact, she's prepared something, but the prison authorities will not allow us to put questions to her. Që nga vendimi, po thuaj kanë kaluar 3 muaj. Dhe pardje lexova në shtyp që avokatëve ndërta edhe avokatit tim i është hequr licenca. No interview. No. No. I major. No interview. No, no, no. No. Interview no. Break. We make use of the uproar to ask Mrs. Hoxha a few probing questions. Po për njerëz të pafaqshëm që kanë ardhur. Po për njerëz të pafaqshëm që kanë ardhur në Shqipëri dhe vojtën për hir të bojkotit. Nuk është drejtë të shkëtë. Ai thjesht. Nuk është kanë ardhur. Nuk është do të di. Nuk është. J'ai douté 50 ans de ma vie pour ces sociétés. Alors, ils n'ont pas le droit de me tenir ici 17 mois. En isolement, voilà, en isolement, deux mois ici. Je suis 73 années. Excusez-moi, une minute, je l'ai dit. Priez, je l'ai dit. Je l'ai dit. Je l'ai dit, une minute. Tu as rikthyer në një çik kujtesa e atyre kohëve të zymta disi? Ta them drejtën shpirtërisht, çfarë ndjeva? Po. Ndjeva një keqardhje, edhe sinqerisht më duket një ëndër që unë kam nejt atje. Po kam bërë punën time, është një pjesë e jetës time që unë kam përjetuar, edhe, pero me keqardhje them, jo për personalitetin që që përshofim, po për moshën e asaj, edhe që ishte në burg, edhe pse unë nuk jam askushi për ta gjudikuar, e për dona si gjë më shumë. Po më vinte keq, drejt me thonë, ta them sinqerisht. Jo, të të vi keq për një njëri që ka kryer krime dhe ka dhënë urdhëra, është ndjesia juaj personale. Nuk mund ta fshehim, nuk mund ta mohojmë, se për këtë jemi këtu sot dhe për këtë po bisedojmë. Si ishin
bisedat me Nexhmie Hoxhën, çfarë bisedonit bashk në burg, në para burgim? Kishte ditë që shkonim edhe nuk bisedonim asnjë gjë. Përveç gjërave që mund bënim, po që gjatë tetorashit, kishte ditë që bisedonim, kur e nxirrim në Ajrosi bisedonim, sa ajo donte, bisedonte, sa nuk donte, ajo në qetësi, unë isha detyruar me ndejt në qetësi. Qartë. Asnjë lloj pyetje. Por në qoftë se ajo do të bënte ndaj pyetje, flisnja. Nuk kishte pse mos flisnja me atë, flisnja gjithkohës. Po mendoja vetëm këtë që e thoshte vetëm kaq që mosha ime sot ri këtu e qujt pa drejt. Këtë e thoshte gjithmonë. Është pa drejt, thoshte, që unë të ri këtu. Nuk e thoshte kurse çka kam bërë, çka s'kam bërë, dhe mua nuk më interesonte, nuk ishte puna ime ta pyesë çka ke bëti. Po thjesht mënyra që ai ishte aty brenda. Edhe si ishin së pari sa kohë zgjaste ajrimi? 30 minuta. 30 minuta. Gjithse morësi. Në ajrim ishte vetëm një njeri apo edhe të tjerë? Jo, në ajrim të tjera gra. Jo. Është dhomë veçantë. Aha. Që dritari është më e madhe. Edhe 30 minuta mund të ri çdo person, çdo grua me fjalë, po vetëm tek. Qartë. Kishte mlefe si njeri ndaj sistemit të ri që sapo kishte ardhur, të thoshte në një paknajsi, në një tërbim emocional të vetin? Është normale. Kur ishte me nerva, kur umërziste, fliste shumë, bonte hapa dhe fliste me duar mrapa, edhe më shikonte në thoshte, nuk ke një përgjigje me më dhe? Unë vetëm i busjeshe e thoshe, unë qa do përgjigje të jetë japë, nuk bëjdo të asë gjohë dhe nuk mundem. Jam bëj vetëm thjeshtë punën time. Mendimi im për shembull që ai kur donte të fliste, u shprehte shumë. Po thjesht unë mund t'i thosha që ti ke të drejta tuja, edhe mund të flasësh, ke shumë të drejtë, unë t'i pranoj, fol gjithçka, edhe për një sfogo, si mund ta them shqip. Ja lejoja se vetëm thjesht moshë. Lejohesh të fliste e dënuara me gardianen? Ose ju t'i jepnit muhabet asaj, të flistit me të? Ju tërhiqte dikush vërejtje që mos fol, mos komuniko me, ja, me të dënuarin? Ja. Vinin e takoni njerëz shpesh? Vinin. Takimet si ishin? Familja, familjarët. Familjarët, fëmijët e saj. Edhe avokati si. I keni çuar ndonjëherë ndonjë gjë nga shtëpia juaj, nga mamaja, nga këtë do ta shpjegoj vërtet si duhet, se një pjesë gazetarësh ndryshe për ndryshe, po unë duhet ta them sot dhe nuk e përsëris më. Që nëse do të kishte një person që do të m'vinte, do t'i vinte, m'fal, mirë, që ajo ishte atë brenda. Ne jemi vetë i 5 fëmijë, mami dhe babi 7. Si që ishte atëherë, për shembull, nuk them se vunim për bukën e gojës, ma vunim për çfarë do ta shoqërojmë me atë bukën e gojës. Edhe ne shkonim në punë, unë kam filluar punë pa mush akoma 14 vjeçë për të marrë 40 lekë. Ku? Në fermë me mamin tim. Edhe ajo pjesa më vriste shpirtërisht. Edhe e kam thonë gjithmonë dhe e them, se mami u ngritë mëngjes na bonte bukën, edhe para se me bë bukën qante, se thoshte se ne nuk është se kishim pula ose mbanim vezë, por ato që na sillnin, edhe me pak ajo u mundonte e shkreta atë vezën ta ndante në 2 ose në 3. Edhe unë punoja bashkë me mamin tim. Në qoftë se do të vinte, do të thoshte që ajo është kështu sepse unë nuk isha me qa me hongër atë bukën, ullëshim gjithë gratë gjithë bashkë me hongër mëgjesin ose me hongër drekën, kur gjithë nxirrin për shembull nga i gjellë ose nga i gjotë vogël, mami me nxirë të bukën dhe thoshte,
Oh, s'oshte, pas kësh harruar gjellën në shtëpi. Që ajo gjë nuk ishte vërtet. Ajo nuk ishte me çata merrte atë bukën. Edhe ajo vetëm thoshte që qyn nafo vera, çuaj një çaj të ngrohtë mami. Sepse ajo të hante çaj, djath, biskota ose pak bukë me çaj dhe me djath. E kam bërë vetëm thjesht mosha saj aty brenda. Se po t'ishte thash dhe njëherë, do të mendojsh atë që nëna ime thoshte që e kam harruar gjellën në shtëpi, kur s'është e vërtetë. Kemi vujt vërtet si gjithë tjerët, po unë nuk isha aty për të gjudikuar ajo që ishte aty brenda. Absolutisht në. Nuk ishte puna ime, nuk ishte detyra ime, edhe nuk isha askushi. Edhe këtë e them sot dhe nuk dua ta përsëris më. E kam bërë vetëm për një zilik. As për gjë tjetër. Ndërkohë s'kishit urrëtie për të. Absolutisht jo. As për sistemin e saj, Asnjë. Asnjë. Ashtu ishte sistemi. Basta. Një pyetje keq dashës se po ju bëj. Mos më paragjyko. Me pak fjalë, nëse ju do kishit inat për zonjën në fjalë, ju edhe mund ta helmonit, apo jo? Pra, e kishit këtë lloj lirshmërie. Se derisa ju i çonit çaj, edhe gjëra të tjera dhe biskota, pra keni pasur shansin, jo, nuk dua t'ju fus juve në vështirësi. Dua të kuptoj sistemin e kohës, se sa e thjesht ishte për të zhdukur ose për të hequr qafe një personalitet, një zonjë shumë të njohur siç ishte Nexhmie Hoxha, apo jo? Kjo gjë në botë s'më ka shkuar kurrë ndër mend ta bëj gjë tillë. Nuk ju thash që ju ka shkuar juve në mend. Jo, jo, po. Ju thash që ishte e thjesht për të zhdukur dhe për të hequr qafe njeriu më të rëndësishëm të Shqipërisë. Sot që jam pak më e madhe, më e rritur, them po. Po një gjë e tillë kurrë. S'më ka shkuar ndër mend. Unë mendoja nga një shkonte edhe 5 minuta, 10 minuta më shumë. Edhe thoshte... Shkon të kush 5 minuta dhe 10 minuta? Takimi, jo, takimi, po kur unë futë që brënda mund të kishim na i mbledhje të vogël na i gjo, edhe kur unë lidhim i fjallë mund shkon të 5 minuta me shumë qaj, për shumë pa e quar, edhe ajo mund të ftofte. Po. Edhe thoshte, ma ke sill këtë qaj në vera, si me ndonë që është? A unë thoshe, ke shumë të drejtë, po me shpirë them që 5 minuta është më ashtu, e se është i mirë. Ku e, me çfarë çoni të çajin? Me shishe plastike, me çfarë? Me termos, me... Me një termos kështu të vogël. Një termos. Se mbaj mend do tani po, si termos kështu ka qenë. Është interesante dhimbja e mamas tuaj që nuk ka pasur në atë kohë, që ai ka qenë njeriu më i pasur i vendit, edhe prapë nëna juaj ndjente dhimbje për armikun më të madh të shqiptarëve në një farë mënyre, apo jo? Ta shpjegova thjesht sepse nëse nëna ime do të thoshte mos e qo, ishte ajo që më thoshte qo e së gjinaus, kishe për t'i qo asë njëherë, jo qaj pas një gjithë. Qartë, qartë, e kuptova. Do bësha punën time dhe i kësha shpi. Po, ishte ajo nëna ime që thoshte gjynë nafo vera qoja. Nuk me ndonë të për vete që kishte thonë. Me thonë drejtë prejkem shumë kur flasë për mamin tim. Sigurisht. Se... E kam pas, vërtet, ju vetëm një nënë, pe e kam pas gjithçka në jetë. Një shoqe, një motër, një vlla, një mami për mua ishte gjithçka. Edhe ishte një zonjë grua. Zonjë. Ju kuptoj që edhe ju të qetësoheni pak më shumë emocionalisht, ndjekim insertin tjetër të përgatitur dhe kthehemi në studio me zonjën Vera. Në demokraci është thirrur dhe trajtuar si zonja e zeze Shqipërisë ose si diçka e errët për fatin e shqiptarëve. Është njohur ndryshe edhe si gruaja e djallit ose djalli vet apo edhe kuçedra. Ajo u shpërgjese për shumë krime ndaj shqiptarëve nën frymën e diktaturës së proletariatit.
Nexhmie Hoxha e nisi jetën si zogiste, u vesh fashiste dhe përfundoi deri në fund të jetës si komuniste e stilit diktatorial. Ajo nuk ka qenë antare e partisë fashiste, por pjesë e rinisë fashiste shqiptare, gjë që ishte detyrë për të gjithë të rinjtë e kohës së saj. Lindi më 8 shkurt të vitit 1921 në manastir të Maqedonisë së sotme të Veriut. Nga një familie me origjinë prej Dibrës, me mbiemrin Xhuglini, nga prindërit Naxhie dhe Tefik, 1928, Nexhmie Xhuglini bashkë me familjen e saj shpërngulen në Tiranë. Me gjysmë burse ndoqi dhe mbylli studimet në Institutin Fermëror dhe Pedagogjik Nana Mbretresh në Tiranë. 1921, regjistrohet në Federatën e Fashës së Tiranës. Më 20 dhjetor të vitit 1921, Nexhmie Xhuglini emërohet mësuese fillore në një nga shkollat e Tiranës. Kur Shqipëria e dal nga lufta u shlirua, vazhdoi me kohë të pjesshme studimet e larta për gjuhë dhe letërsi në Fakultetin e Historisë dhe Filologjisë. Mori pjesë në mbledhjen themeluese të rinisë komuniste të Shqipërisë, më 22 dhe 23 nëntor të vitit 1921. Gjatë kohës së luftës, ishte delegate në të gjitha konferencat kombëtare si ajo e Pezës, Labinotit dhe Përmetit. Kur Shqipëria u shlirua, ajo pat kryer funksionet e larta partije dhe shoqërore. Në kongresin e partë të PKSH-s, u zgjodh antare e Komitetit Qendror. Ishte presidente e Bashkimit të Grave Antifashiste të Shqipërisë. Ishte përfaqësuese e popullit në Kuvendin Popullor në të gjitha legjislaturat e tij. Drejtonte drejtorinë e propagandës, arsimit dhe kulturës në Komitetin Qendror të Partisë së Punës së Shqipërisë. Me Enver Hoxhën u martua më 1 janar të vitit 1945, me një diferencë moshe prej 13 vitesh, lindën 3 fëmijë, 2 djem dhe një vajzë. Nga viti 1966 në vazhdim, kreu detyrën e drejtoreshës së Institutit të Studimeve Marksiste-Leniniste pranë Komitetit Qendror të PPSH-s, duke kryer kështu veprimtari të ndryshme studimore dhe publicistike. Zgjidhet kryetare e Frontit Demokratik të Shqipërisë në vitin 1988. Ka botuar librat Jeta ime me Enverin 1998, Lufta jonë shririmtare 2011, Kosova e Lirë 2015 dhe Përjetime dhe meditime në jetën time politike 2020. 1992, arrestohet me akuzën e shpërdorimit të fondeve duke u dënuar me 9 vjet burg, ku më pas u bën 11 vjet burg, nga ku ajo bëri vetëm 5 vjet. Në vitin 1998, Nexhmie Hoxha e pa Maqedoninë e Veriut për herë të parë pas 70 vjetësh. Nexhmie Hoxha ishte ateiste, ama u takua me Nën Terezën sepse besonte te tërsi. Vitet e fundit të jetës i kaloi në shtëpinë e saj në zonën e Laprakës te Ishpularia në Tiranë. Vdiq në moshën 99 vjeçare, më 26 shkurt të vitit 2020. Nexhmie Hoxha kur nuk e ka pranuar që ishte bashkëpunëtore dhe përgjegjëse për qindra mijëra krime dhe vuajtje, të cilat u bën nga Enver Hoxha dhe bashkëpunëtorët e tyre, nën justifikimin në emër të popullit. Joël Soler, autori francez i Despot Housewives, dokumentari i cili përfshin gratë diktatorëve në kohët moderne dhe të vjetra, pas një interviste të gjatë me Nexhmie Hoxhën, është shprehur: "Nexhmie Hoxha është një zonjë rënd me një frëngjishte të shkëlqyer." Mirë, jemi rikthyer në studio dhe me emocionet tuaja që tashmë janë më të qeta. Një pyetje tjetër shumë thjesht. E dinte Nexhmie Hoxha që ai lloj burgu ishte gabim për të? Pra që po e dënonin gabim? E thoshte kështu hapur? E thoshte gjithmonë. E thoshte gjithmonë. Po po. Revoltohej? Kur ishte me nerva për shembull, si revoltohej, e thoshte. E thoshte hapur. Unë ngrije vetëm krahet, nuk është nuk kam askush, nuk është nuk di çati thoja për shkak se ishte puna ime, nuk ishte dy ajo e që unë të jepte ndonjë porosi që ta çoje jashtë ose jo. Nuk kam pas kur edhe nuk më ka thënë edhe kur ndonjëherë, kështu gjëra shkur asnjëherë. Më trego një fjalë të mirë që të ka thënë ty në një bekim në një farë mënyrë. Shpesh herria kur ajo donte të rritë qetësitë vet,
kur dil, gjithmonë kur dilim jashtë, se kur ishim ishte brenda nuk është se bisedonim, po kur dilim që e nxirri jashtë në ajrim, jashtë gjithmonë brenda po ndom të ajrimit. Rria kështu në ajër, ajo kishte punën e vet, unë punën time, e menduar. Edhe më thoshte çka ka që nuk të shkon. Më thoshte asgjë. Njifesh me një herë vera kur nuk je mirë. Vetëm një këshill do t'jap. Ik nga këtu. Këtë më thoshte gjithmonë, ik vera nga këtu. Nuk është punë për ty, ti nuk je për këtu. Se, edhe kur i kam thonë që do iki, i thash që do ikje nga ajo punë apo që do ikje jashtë. Jo, do ikje jashtë, se unë direkt kam ik, kam lënë punën atë natë, mesit kam ik. Me çfarë ikët? Kam ik jo, me traget, me traget nga Slovenia. Nga Slovenia. Dhe kur i that që do iknit, çfarë si reagoi? Më pak shu dhe tha do të them vetëm dy fjalë tha. E bora të dorën kështu. Nuk dua të qaj tani ik, tha se nuk është se do të më mungosh, tha po. Pastaj tha është më mirë që po ikën prej këtu. Ik, tha pa çfat, tha se jam e sigurt, tha që do të kesh shumë fat në jetë. Këto janë fjalët që mi ka thonë vërtet edhe. Ndërkohë kishit shkëmbyr fjalë me të se kush ishit ju, familja, ishte interesuar besoj për ju, për familjen, originën. Po, po, e dinte. E dinte nga jam unë, e dinte për shembull që jam familjare, kemi kaq vëllezër, kaq. Nuk flisja shumë për familjen time sinqerisht. Pa jo fliste për gjërat e saja, për shembull për djalin, për njëri nga djemt, për nuset, për jetën e bllokut, thoshte ndonjë gjë, ndonjë paknajsi të sotme të krahasuar me të shkuarën? Kishte një gjë që nuk u shprehte drejt për drejt me mua, po thash kur ishte e mërzitur, e kupto, bonte hapat dhe fliste. Ndalonte dhe më shikonte dhe thoshte, ç'a mendon ti? Atë shoh se ti, ç'a do të mendoj? Po më thuj, jo, mirë, keq, ma thuj atë që mendon. Prap ngrija krahët, nuk e di. Nuk mund t'i jepshë mendim më shumë për atë që ajo mendonte. E leja vetëm që ajo të fliste. Dhe atë themi kështu me shpirt dhe me zemër tani. 73 vjeçë, ishte aty brenda, no? Çfarë do që të kishte bërë? Nuk ishte për mua. Unë vetëm më shumë vetëm buzëqeshe. Çfarë buzëqesh thoshte? Po çfarë më buzëqesh? Me fjalë të bëhet mirë ose të bëhet keq? Unë thoshë jo, unë t'jap atë buzëqeshin time dhe të them që nuk mund të flas më gjatë, nuk di asnjë gjë. Kaq. Kaq ishte puna ime. E fort si njëri? Shumë e fort. E ngacmonin? Ja. E respektonin aty brënda? Tani ajo nuk është se kishte marrëdhënie me asë me një, nuk është se ne bonim detyrën tonë si gardiane, unë dhe bashkë me kolegët e mija. Shoqet e tjera kishin po të njëjtin afeksion ose kundërshti ose pozitivitet ndaj saj, njësoj si ty, apo refuzonin që të shkonin ta merrnin, shko ti se nuk dua ta shohësh atë. Jo, s'kishte absolutisht asnjë gjë. S'kishte nga këto gjëra atje. Trajtoheshit ndo pak më ndryshe se të tjerët? Kishte shanse? Një lloj. Njësoj si të tjerët, a? Një lloj si. Ndërkohë gjatë kësaj kohe që ajo ishte aty në paraburgim, kishte zonja të tjera apo ishin si thua ordinere? Si që është termi i kohës? Kishte që shkonin, vinin, kishte edhe njerëz, kemi pas dhe një person që ishte pa fashën vërtet brënda, edhe unë e thoshe gjithmonë gjynaf. E thoshe edhe kësa, për një kohë me boj, ka njëtë për një kohë gjatë aty brënda. Për një kohë me? Boj. Çdo më thënë? Po, kishte mor një kohë boj, punon të fabrikë, këtu në se mbajmë në tani. Edhe e kishin dënuar brënda, e futun aty? E pa, shumë të brënda, si. E mos i kthehemi më mirë. Pero kishim që shkonin dhe vinin. Qartë. Ndjekim disa sugjerime komerciale dhe kthehemi në studio. Jemi rikthyer në studio me kujtimet dhe nostalgjinë tonë që herësht politike dhe herësht civile. Vera, ishte e madhe një qeli burgu ku gjendeshe në Xhmije Hoxha? Apo ishte e zakonshme, si gjithë të tjera? Jo, qelit ishin gjithë një lojta, si gjithë tjera. Sa me sa kanë qenë? Drejt me thonë tani... Me prafërsi? Me prafërsi, duket se 4 metra, mos gaboja, nuk duhet gaboja, me 2 gjysëm,
Kishte zonja në fjalë takime të shpeshta me familjarët? Pra kujdeseshin për të përgjithsisht njerëzit kur i vinin nga jashtë, i sillnin diçka që ti kishte aty ushqime, fruta? Jo shpeshherë. Jo shpeshherë. Jo shpeshherë. Kush ishin të tjerë të dënuar personazhe publik të bllokut që gjendeshin në burgun 313 në rrugun Jordan Misja? Dhe që ju në një farë mënyrë e shoqëroheshit dhe me ta? Jo, ne nuk mund të shoqëronim në ata, sepse ne kishim vetëm gratë. Po. Edhe ato i kishin, ishin policat. Ishin burrat, po. Burrat, edhe nuk kishin punë fare me ato. Por shpeshherë jemi shkëmbyer për shkallë. Në atë kohë kur unë kam punuar, kanë qenë gjithë. Nga e parë deri ke fundit, që kanë qenë atë brenda. Për shumë? Ramiz Alia? Ka qenë Ramiz Alia, Hekur Anisaj, Fatos Nano. Nano. Ka qenë tjetër. Çfarë mbani mend nga në një bisedë që keni shkëmbyer me Ramiz Alin? Ne nuk është se bënim biseda me ata, po kur shkëmbenin, thoshte na jena i fjalë kështu. Po ishte, në fund fare ishte si tip humori, vetëm bonte, vetëm për qesh, faktikisht. Po respekt e shefe vera, kaq, nuk është se fliste. Po Hekur Anisaj? Hekur Anisaj ishte vërtet gallat. Ishte gallat? Hekur Anisaj për të më thirrë emrin shefe vera donte, do të një kohë gjatë, i thë shumë, po zhe të mos më thirë, më thirë vetëm shefe, se gjithë sa të gjithë shemin tim vera, unë jam të hikë. Po kur shkëmbenim na jërë kësho. Se, kishte një marrë goje? Nuk e di tani se... A mi kishte filluar aty në... Nuk e di se e bonte për shaka, po e bonte vetë, e kishte vetë. Po Fatos Nano? Nuk kam pas... I ke takuar këta njerëz, i ke përshëndetur pas e ta dollën nga burgu? Pas shumë vitesh e çuditshme, Hekur Anisaj më ka thirrë ke Silvia. Ashtu, ë? Po. E çuditshme, po mua vërtet, kur më ka thirrë shefe Vera, thash, pas shumë vitesh, shefe Vera, e çuditshme. Po Hekur Anisaj më ka njoftë, po. Interesant. Se? Ju erdhi keq kur ndroi jetë Nexhmia Hoxha? Kur e morët vesh lajmin për ndryshimin e jetës saj? Më çu një mesazh që ndroi jetë, më erdhi shumë keq, sinqerisht. Më erdhi keq, si çdo person për shkak që mund të vi keq, pavarësisht se si. Nuk e mori, më erdhi shumë keq, pavarësisht se si. Si i kishit turnet në burg? Kishit edhe para dite, edhe pas dite, të ndara? Ose edhe natën në vonë? Ishin tre ture. Tre ture, të ndryshme? Të mëngjesit, mas dite edhe natën. Kishte ushqim në para burgim? Kishte. Pa tjetër. E refuzon dhe në Xhmia, apo e merte ushqimin e burgut? Nuk e merte asë njëherë. Asë njëherë? Në. Po pse? Mbaj, për shumë, mund të them një dy herë supë që mund të ishte këshu. Nuk e donte. Nuk e nëj supë në baset në grotë kështu, se se mbaj me të shqipo, nuk para merë të ushqimin. Po kishë ushqim për gjithë. Atë dritare në vogël të qelisë, ku shë hapte? Hapnin t'ju kur i jepnit ushqimin? Neve. Dritare është nga jashtë, ke dera. Dhe i zjasnit të pjatën, apo jo? Ose e pyesnit? Jo, pati. Hapet dritare dhe e pytnim. Ka ardhë ushqimi, do marrë gjë? Do marrë ushqim? Ndryshonte? Besu se ndryshonte gj E kupto natën, për shumë, nuk është se vinë të ushqim. Qartë. Edhe unë hikja, më gjestë. Nuk është, natën e nuk merë të ushqim. Ushqimi ishte më gjestë, në drejkë dhe në darkë, që vinë të shpejtë. Kërse unë kam punu më shumë turën e natë, bëjë turën e natë. Të cilës orë me prafërsi? Tani preciza, më filloshim në orën 9:30, edhe leshën 6:30-7. Për që se sa i bje këshu. Qartë. Më shpejt bile. Edhe një pytje tjetër, ishte e vedishme që i kishte ndryshuar jeta, pra që kishte ardhë, që vinde nga bloku, në një vënd tepër të mirë, të shkëllqyër, dhe në një qeline e qelbur të një burgu në Tiran? E kishte këtë, e manifestonte si gjë? E manifestonte. Se thoshte, jam komplet, është komplet skandalozi që unë jam këtu.
Ok. Të falenderoj shumë për bisedën. Edhe jam i sigur që kemi bërë një bisedë shumë të mirë, edhe që kemi kujtuar edhe kujtimet tuaja personale. Po është interesante se si ka ndryshuar jeta juaj. Nga një vajzë re që u bë, që ishte gardiane burgu, që shkoi atje për hallet e saj. Atjetër. Dhe pastaj crescendo, caminando. Sì, caminando più in alto. Più in alto. Col Dio davanti e io. Kur e kthe kokën pas, çfarë shikon te pjesa e të qenurit gardiane? Si e kujton atë? E kujtoi një pjesë e jetës time. E kupto? Që kam punuar, kam jetuar, po edhe aty kam mësuar shumë gjëra, të them sinqerisht, edhe jetesa më ndryshoi, sepse rroga ishte e mirë, si puni ishte e mirë. Pastaj unë shkëputa si gjithë tjerë që ikën refugjat. Edhe unë hika në mërgim, bashkë me familjen time, vëllezërit e mi. Edhe sot dua ta mbyll me një diçka që dua të them me shumë sakrifica dhe vujtje, si a dola unë mban, dua t'jap një mesazh për të gjithë ato gra, ato vajza, ato nana, që vuajnë sot të mbyllura, edhe me shumë e me shumë probleme tjera. Falenderoj shumë nga zemra Xhevdet Lalën, më ka bërë një tekst të shkëlqyer zemra si besova, edhe ajo është që një këngë shumë e mirë. Edhe unë kam dëshirë ta këndoj. Mbylleni ju me këngën tuaj. I thashë zemrës bon nga i rrit, fatin i venosa vit, dy heru nuk u menova, zemrës ti me i besova, mrena shpirtit futa zotin, e hoqa prej syve të lotin, i lashë mrapa shumë mundime, gjitha shokën e jetës time. Sot jetoj si s'ka më mirë, me fëmi si gjeva hirë, gëzojmë ditë në muaj në motin, se për para unë kam zotin. Sot jetoj si s'ka më mirë, me fëmi si gjeva hirë, gëzojmë ditë në muaj në motin, se për para unë kam zotin. Faleminderit. Ishte bisedë shumë interesante, ju uroj gjithë të mira dhe shihemi në esencën tjetër. Faleminderit dhe respekt e pafund për juve dhe për publikun.